Çmimi i karburanteve në Shqipëri ka shënuar një rritje të menjëhershme me 5 lek për litër, duke treguar qartë mungesën e kontrollit mbi rezervat e detyruara të karburanteve prej kompanive. Detyra për këtë i është ngarkuar Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, por me sa duket kreu i këtij institucioni Belinda Balluku nuk i ka kushtuar vëmendjen e duhur. Shtrëngtimi ka ndodhur për shkak të ndryshimeve në bursa, por ekspertët kanë shprehur shqetësimin se në rastin kur ka ulje në tregjet ndërkombëtare, në Shqipëri reflektohet me vonesë, ndërsa qytetarët ankohen se kostot janë shumë të larta për t'i përballuar. Që jemi taksistët na ndodh më shumë se gjithë tjerëve, e kuptoj. Ne jemi gjithë lidhur me naftën, e kupton? Dhe ne jemi pasorë, e kupton? S'pa e kuptojmë akoma më se çfarë po ndodh kështu. Absurde, ta mendosh. Normal që na rëndon, normal. Sepse nuk ka politikë për të ulë naftën. 5 lekë treja, 50 lekë. Po, nuk ka pse, nuk ka arsye më pse ngrihet. Kështu që politikët e kanë fajin. Keni një kërkesë? Ne në rëndan se kup kina lek më blej. Ka shku veni në zerë. Pa e duash. Sa duash? 3 milion lek në vit. Faleminderit. Që prej disa ditësh në të gjitha pikat e tregtimit me pakicë të karburanteve në kryeqytet, konstatohet se një litër naftë kushton 176 lek nga 171 që ishte më parë. Operatorët e tregut e justifikojnë rritjen e çmimit të naftës me ndikimin e tregjeve ndërkombëtare ku një fuçi naftë kushton 67 dollar nga 50 që ishte më parë, ndërkohë që shqiptarët vazhdojnë të paguajnë çmimin më të lartë të naftës në rajon dhe ndër më të lartat në Europë. Kjo pasi institucionet kujdesen për të shtuar numrin e taksave, por jo kontrollin për spekulimet me çmimet.